Në fakt, ju kemi ndëgju zotëri Regjaj kur e prezantuat edhe programin e arsimit. Pyetja për juve është që ju jeni parti e ekspertave profesorave. Shumë po na intereson çta njerëz a kanë me i majt dy puna, se Vjosa Osmani tha s'ka me i majt, e shumë më rëndësi çta profesorat ju a do të mbajnë edhe punë qeveri edhe në fakultete. Abdullah Hoti, Hikmet e Bajrami, Sa Mustafa, Hakit Demulli, Recep Gjergji, ju vet krejt jeni profesora, a doni mi majtë të dyja atë kërë thini në qeveri? Jo. Shkurt shqip, jo a? Nëse doni përgjigje ma të plot, puna full time nënkupton që punon 20 orë në javë. Dhe nënkupton që një punë i përkushtohësht plotësisht. A je sigur që s'keni me majtë naj orë dikon, që veç mës me ndo kështu raportin me qatë universitet, mësë me hubë benin e punës, me rujt, me nëzit qatë, me majt karikën e nëzit. Zonja jeta, një universitet, një mesim dhenës universitar, mund të tiket edhe disa orë jash normës. Një shërbyës civil, mund të tiket, po nuk është në regullë, sepse do me thënë, ajtë diçka është të lanë keqë, ose në punën originale, ose në punën tjetër edhe unë, po them që... Prandaj po them që ne të LDK-së nuk do t'i kryim dy punë, pa asë një ekvivok. Zëtë një regja i prejmë tem të madhje të dhënë, sonë të i shola ka me meqë, përshtu? Nëse flasim për ministra, për deputet, po, edhe nësi më dhenje, po them po. Mirë, shumë mirë.